tre mënyra për ta mbajtur gjithmonë të karikuar trurin tuaj. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Është çuditshme mënyra se si funksionon truri ynë. Studimet kanë treguar se njerëzit gabimisht besojnë se truri ynë është I pavarur, racional dhe një makineri që vetëm mendon, kur në fakt ai ka një qëllim komplet tjetër. Sipas ekspertëve, qëllimi kryesor I trurit është të rregulloj sistemet e trupit ton për të na mbajtur gjallë. Kjo do të thotë se gjithçka që truri ynë bën, shikimin, të menduarit, ndjesit, e bën në funksion me qëllimin kryesor për të mbajtur zemrën gjallë, për të zgjeruar mushkërit tona dhe mirë funksionimin e qelizave. Zakonisht, ky proces njihet si buxhetimi I trupit. Po si mund ta ndihmojnë ne trurin të funksionojë 100 për ta bërë siç duhet buxhetimin e trupit? 1. Përpiqu të kesh të qartë personin që do të rriesh. Duke qenë se jemi qenie sociale, vetvetiu ne kujdesemi për trurin e njëri tjetrit. Kjo do të thotë se ajo që ne themi dhe mënyra se si e themi ndikon tek sistemi nervor I të tjerëve rreth nesh. Pra, secili duhet ta ketë të qartë si do të jetë. Dikush që mbush me energji apo që mbyt trurin e të tjerëve. 2. Jepi prioritet produktivitetit. Truri yt është një organ parashikues. Përfytyroni trurin të bllokuar në një kuti të errët, le ta quajmë kështu kafkën tuaj, dhe se është në gjendje të marrë vetëm informacion rreth rezultateve që shpalosen rreth jush nëpërmjet shisave tuaja. Këto përfshin dritën nëpërmjet syve, ndryshimet e presionit të ajrit nëpërmjet veshëve, ndryshimet në përqendrimet kimike në ajër nëpërmjet hundës, e kështu me radhë. Kur dëgjon një shurm të fortë, çfarë do të thotë? Po përplas derën e makinës? Një kuti po hidhej? Një ështën? Duke e bërë vetën njëri të besueshëm dhe të parashikueshëm për të tjerët, duke ndarë objektiva, duke qenë I sjellshëm dhe I kujdesshëm, ti rrjedhimisht bëhesh më produktiv dhe trupi yt ka më shumë energji për të buxhetuar gjithë funksionet e ti. 3. Kushtoj vëmendje ndodhive shoqërore. Truri merr pjesë në mënyrë aktive dhe vullnetarisht në një botë të krijuar nga shoqëritë. Për shembull, disa copa të vogla letre janë të vlefshme vetëm për shkak se ne kemi rënë dakord të gjithë se ato do të përfaqësojnë paran, ose ne jemi dakord se një person I caktuar është një udhëheqës dhe t'u jap atyre një titull si CEO për t'i dhënë pushtet social. Në të mirë të njohurive tona, vetëm truri I njeriut bashkë krijon realitete sociale përmes aftësive të tij si 1. Kreativitetit 2. Komunikimit 3. Imitimit 4. Ndërveprimit bashkëpunimit 5. Krahasimit